Ministrisë Alda Klosi, mbrëmjen e djeshme në Tiranë. Për më shumë do të kemi komunikim tani kolegen Klodiana Lara. Klodi, mirëmëngjes. Klodi, cilat janë të rejat e fundit dhe provat që ka prokuroria që çuan në arrestimin e ish-zyrtares së kryeministrisë? Po vini sikur se ju e thatë, mbrëmjen e kaluar, rreth orës 22:30 minuta, policia e Tiranës në bashkëpunim me prokurorinë vendosën të arrestonin Alda Klosin, ish-shef e kabineti i zëvendës kryeministrit Arben Ahmetaj, e cila lidhet me ngjarjen që tronditi pak kohë më parë opinionin publik ku në tubin e aspirimit në shtëpinë e pastruese së saj Rozeta Dobi u gjet shuma prej 404.000 eurosh dhe ndërkohë u gjetën edhe bijuteri të vjedhura si dhe moneda në valuta të tjera. Në lidhje me pyetjen tuaj se cilat janë provat që orientuan dhe ndihmuan prokurorinë për të vendosur arrestin për ish-zyrtaren e lartë të kryeministrisë, duhet theksuar se është pikërisht dëshmia e gjatë dhe e detajuar e Rozeta Dobit, e cila ka ndihmuar prokurorinë të hedhë dritë mbi këtë ngjarje. Rozeta Dobi, sikurse e parashikon procedura, ditën e djeshme është thirrur në pyetje nga oficerët e policisë gjyqësore dhe prokuroria e çështjes Mirela Zavalani për të dhënë shpjegime të detajuara në lidhje me çështjen. Deri më tani, ajo pra deri ditën e djeshme nuk e kishte pranuar se kujt i përkisnin parat dhe kishte pretenduar se vetëm shuma prej 125.000 euro që u deklarua në kryet e herës i përket ish-shefes së kabinetit të Arben Ahmetajt, po nga ana tjetër refuzonte të tregonte se kujt i përkiste shuma tjetër e parave. Por pas së marrjes disa orë në pyetje, ajo ka deklaruar se edhe ajo shumë i përkiste Alda Klosit dhe se kjo e fundit ja kishte lënë në ruajtje. Nga viti 2021 në shtëpinë e Alda Klosit filluan të vinin para, shumë para, ka deklaruar Rozeta Dobi. Ajo i vendose në çanta dhe në kuti. Nuk kam dijeni se kush ishin persona që i sillin këto para, por unë pastroja dhe largohesha për në shtëpinë time. Kohët e fundit Alda Klosi u nda dhe kishte përplasje të forta me bashkëshortin e saj me të cilin ishte në proces për të divorcuar përfundimisht dhe në muajin dhjetor, thot Rozeta Dobi, ajo më kërkoj që unë t'i merja dhe t'i ruaj aparat e saj. Ditën që unë i mora, Alda Klosi ndodhe në zyrën e saj dhe nuk ishte në banes, por më tha që të hapja kasafortën dhe unë t'i merja dhe i dërgova në tubin e aspirimit, deklaron Rozeta Dobi. Kaq ka mjaftuar në fakt që hetuesit të kishin një panoramë më të qartë, edhe pse dyshimet e para binin mbi Alda Klosin, për faktin se parat ishin të gjithë prerë të reja të vendosura në një mënyrë të rregullt dhe dukeshin që ishin dhënë nga e njëjta dorë për mënyrën se si ishin paketuar dhe se si ishin lidhur me lidhset e tyre, pra në një formë të strukturuar që do të thotë që kishin dyshime të forta që i përkisin të njëjtit person. Megjithatë, Rozeta Dobi ka dhënë edhe një detaj që mbetet për t'u konfirmuar. Ajo thotë se grabitja, pra vjedhja që u pretendua në kryet e herës, nuk ndodhi vërtet në shtëpinë e Alda Klosit, por kjo ngjarje u inskenua nga ne të dyja me qëllim që Alda Klosi të bënte përgjegjës bashkëshortin e saj, më falni, me të cilin ishte në përplasje të forta për shkak të ndarjes. Por kjo pjesë e dëshmisë Rozeta Dobi të shmarë me rezervë nga ana e prokurores dhe oficerve të policisë gjyqësore, sepse nuk lidhet në mënyrë organike me të gjithë ngjarjen tjetër, çka do të thotë se dy gradë do të ballafaqohen për të konfirmuar të gjitha provat dhe faktet dhe për të parë edhe detajet të tjera në lidhje me këtë ngjarje. Ndërkohë që ajo çfarë bie në sy është fakti se ndryshe nga sa ka deklaruar i biri kur e ka parë nënën e tij, pra Javier Dobi, i cili është i arrestuar, që hodhi një kasafort në një kosh plerash ditën që u pretendua se ndodhi vjedhja, në fakt Rozeta Dobi e përjashton kategorikisht të birin të jetë i përfshirë në këtë histori dhe pretendon se e gjithë kjo ngjarje ndodhi me saj dhe Alda Klosit. Klodi, për çfarë veprash penale akuzohet tashmë Alda?